Në masat e rrepta sigurie, me më shumë se 400.000 policë dhe ushtarë të shpërndarë në gjithë territorin, janë zhvilluar zgjedhjet presidenciale në Afganistan. Ky proces konsiderohet si historik pasi po bëhet transferimi i parë i pushtetit në mënyrë demokratike, në një votim që është organizuar nga qeveria në vend. Në garë për të marrë postin e Hamid Karzait, pas 13 vitesh, janë 8 kandidatë, ndër cilët më favoritet janë ish-ministrat e jashtëm Abdullah Abdullah dhe Zalmay Rasul, por edhe ish-ministri i financave Ashraf Hamdazai. Sipas medjave, favorit për të zënë vendin e Karzait, i cili nuk mund të rikandidojë pasi i ka zëvuruar 2 mandate në pushtet, shihet zoti Rasul. Ky i fundit është mbështetur publikisht nga kreu aktual i shtetit. Në procesin e votimit është vënë re një pjesëmarrje e madhe e femrave.